Mirë, një tjetër tërmet ka goditur Turqinë, raportohet se një tërmet me magnitud 5.2 ban të shkallës Richter ka ndodhur në lindje të vëndit, si pas Institutit Euromezdetar, epicëndra e tërmetit ndodhet 8 km në jug perëndim të Malatisë në një thellësi prej 2 km. Deri më tani nuk ka raportime për dëme, edhe të shtunën në Turqi u raportua për lëkundje të forta toke.